Kam mbaruar mbledhja e Këshillit Kombëtar, ndjekim fjalën e Edi Palokës. Dhe sot në takimin që pati kryetari i Partisë Demokratike me kandidatët e dalë nga primaret e Partisë Demokratike. Çështjet, me që situata erdhi në këtë formë, pavarësisht se ne kemi një rezolutë të kuvendit të 11 dhjetorit, si i përcakton qartë se nuk do të ketë kur më mungesë të Partisë Demokratike në zgjedhje, sidoqoftë thash me që ishim në një situatë tillë dhe Këshilli Kombëtar është organi më i lartë që mund të marrë vendime politike ndërmjet dy kuvendeve, e shtruam dhe këtë çështje për diskutim, nuk pati në asnjë nga diskutimet, as në kryesi, as në grup dhe as në Këshillin Kombëtar në një ide apo propozim që ne mos hynim zgjedhje. Pra çështja e parë ishte e pa diskutueshme, Partia Demokratike do të hynë zgjedhje me bindjen se do të fitojë ato zgjedhje. Pika e dytë ishte se si do të hyet në këto zgjedhje, sepse pavarësisht se mbizotronte në të gjithë diskutimet mendimi për të hyrë në koalicion, që është një nga format, pati dhe ide tek tuk për të patur një lloj kombinimi të dy varianteve, pra koalicion dhe diku ndoshta një kandidat i pavarur. Këshilli sot mori vendim që do të hyet me koalicion dhe mandatoi kryesinë e Partisë Demokratike për gjithë procedurat që do të ndiqen mbas këtij vendimi. U miratua dhe një rezolut e cila është përqendruar në pikërisht në diskutimet që pati Këshilli Kombëtar për rolin e Partisë Demokratike, faktin që ka vetëm një Parti Demokratike dhe është ajo e antarësisë, dhe pavarësisht të gjitha përpjekjeve që po bën Edi Rama dhe ata që e mbështesin dhe bashkëpunojnë me të si shërbëtor, kjo parti do të hynë zgjedhje për të fituar zgjedhjet e 14 majit. Zoti Paloka, ka një emër të koalicionit sot që flasim dhe partitë përbërëse të tij? Janë disa variante, janë disa parti me cilat ne kemi marrëveshje. Mund të përmendni disa prej tyre? Por thash, këto janë disa teknikalitete që do të zgjidhen edhe nga kryesia, pasi duhet dini që kodi zgjedhor ka disa përcaktime që e lidh partinë që hyn në koalicion me numrin e deputetëve që ka, me kohën që ka deputeti në parlament, prandaj nuk po zgjerohe më te në këtë pikë dhe thash do të merren specialistët me këtë çështje, por sigurisht partitë me të cilët ne kemi marrëveshje ju tashmë i dini, është Partia e Lirisë, Partia e Drejtave të Njeriut dhe gjithë partitë që kemi pasur në koalicion me të cilat do të diskutohet për të arritur në, le të themi, në një formulë optimale të regjistrimit të Partisë Demokratike bashkë me partitë të tjera. Akoma nuk është vendosur. Zoti Paloka, janë caktuar se kush do të negocojë me aleatët dhe ka nisur negociatat me aleatët? Ju thash, ne kemi disa marrëveshje me aleatët dhe sigurisht që edhe ndërkohë që ne jemi këtu dhe po mbajmë këto qëndrime, po diskutohet me aleatët. Zoti Paloka, kur do regjistroheni në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Thash, këto janë pjesa teknike që ju takon specialistëve, por sigurisht do të ndjekim gjithë afatet, pra afati i parë është nesër për regjistrim dhe që nesër ne do të kemi regjistrimin e koalicionit tonë. Faleminderit.